Përshëndetje, quhem Arben Vyshka, qytetar nga qyteti Elbasanit. Në datën 1 korrik, ditën e hënë, më ka ndodhur një incident lidhur me fenomenin e policisë. Ka ardhur policia, më ka kërkuar në shtëpi, s'më kanë gjetur, edhe pasaj më kanë marrë në punë. Kur unë punoj atje, rreth orës 7 të mbasdites. Edhe i pysh policinë për çfarë kam bërë, hajde tha se kemi një problem për të sqaruar në komisariat. Futëm në komisariat, nuk të një zyrë, atje ishte personi Dorian Paganiga, bashkë me oficerin e policisë gjyqësore, me mbiemër Tabaku. Dhe fillon të thënë direkt kush je, më morën dhënat. Edhe pasi më morën dhënat, më tha si qëndron problemi, tha në incidentin që ke bërë sot në Këshillin Bashkiak, tha ke godit, tha personat e antarë të Këshillit Bashkiak, tha ani. U s'di gjë fare, thash, u s'kam qenë fare, thash. Aq më tepër, thash, unë punoj në këtë institucion, thash. Edhe nuk jam implikuar fare në këtë problem. Varë mos më ke qenë, filloj me bërtit, me thash, varë thash, unë nuk e kuptoj, në momentin që unë i them orë ati, a i të qumë në kam, me fyrjet të share më ordinere, edhe më gati sa nuk më godit, i thash, orë zëtni, mos më godit, se unë jam me operacion, thash, më kam kry një operacion mas aksidenti që kam patur, jam me plak heger, i thash, në klavigule, në martë. Edhe kjo bërit mundur, mus më plas, tha, a i tha, më falë për shprejën, të pasaj, si duket, drejtoria, kryetari, këshit, bashkjake, gjithë to, u morën, u lidhën edhe, nuk ashtu, i thonë që nuk është ky personi dur. A i pa të drejt, pasaj me majti, vazhdoj me majti, më mirët më kishte rafë, kote refuzova që ti thua jam me operacion, më mirë më kisha rrafë, vëlla, jo gjitha e ofendim, gjitha e kërcenim, që është e sharje mu, shaj mu në familje, në autorë, që është gjitha, pa në turbje, jemi burë, nuk jemi kalamaj, unë gjitha, si loja, tani unë kërkoj në mediat që ju ludëm, nuk është fjala që është më kërkoj falje, së shumë, po të më lerë qetë, mos më ka të smoj, edhe mos kemë mrapa, asë lloj problemi, asë lloj pasojës, se unë jam tashi ku më morë për shkak ai përse i mund ta bëj këtë fenomen. Edhe unë jam i tremur. Prandaj u drejtova juve. Ai ndoshta nesër më merr përprapë. Ku kam unë besim? Ku do gjej unë do drejtën time?